Ju njohim edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. I dërguari speciali i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor i pranishëm përmes një video mesazhi në samitin e Open Balkan kërkoi që Kosova të bëhet pjesë e kësaj nisme. Gabriel Escobar tha se kjo nisëm që mbështetet nga SBA duhet të përfshijë 6 shtetet. Ne kishim një dialog të suksesshëm, do të bëjmë çdo gjë për stabilizimin e rajonit dhe të krijojmë mundësi të reja për qytetarët e Ballkanit Perëndimor. SBA nuk e sheh Ballkanin Perëndimor nga një pikë e problemeve që kanë ndodhur shekullin e kaluar, por nga pritshmëritë e shekullit që jemi. Rajoni ka potencial që të jetë qendër e energjisë, që do të ndihmojë të luftojmë ndryshimet klimatike. Secila nisëm për një integrim ekonomik duhet të përfshijë 6 shtetet, tha i dërguari speciali i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovaçevski në samitin e Ballkanit të Hapur i ka bërë sërish ftesë kryeministrit të Kosovës Albin Kurti të bëhet pjesë e kësaj nisme. Ai po ashtu ka thënë se e mirëpret pjesëmarrjen e kryeministrit të Malit të Zi, Dritana Bazovic. Na priftë mbare në këto procese që kemi nisur, ka thënë ndër të tjera Kovaçevski. Ai tha se Ballkani Perëndimor duhet të bëhet pjesë e BE-s dhe se vendi i secilit vend të rajonit është në BE. Siç tregon Kovaçevski, sot do të nënshkruajnë disa marrëveshje ndërto dhe një marrëveshje për ofertë të përbashkët turistike të rajonit. Presidenti serb Aleksandar Vučić në fjalimin e tij në sesionin kryesor të Ballkanit të Hapur tha se kjo është nisëm e njerëzve nga Ballkani. Në këtë mënyrë është përgjigjur deklaratës së ministrit të jashtëm rus Sergej Lavrov, i cili dy ditë më parë tha se Ballkani i Hapur është nisma e Serbisë. Kjo është nisma jon, e njerëzve nga Ballkani, e atyre që e kanë kuptuar se duhet të lidhen dhe mund të zgjidhin vetë problemet e tyre. Ne nuk kemi asnjë kërkesë, veç të jemi miq, tha Vučić. Sipas tij, kjo nisëm është diçka që nuk mund të ndalet, është një ide shumë e mirë. Të gjithë janë të mirë se ardhur. Dëshiroj që të përparojmë në marrëdhëniet tona të formojmë grupe pune për të lehtësuar sa më shumë. Propozoj që takimi i ardhshëm të jetë në fund të verës në Beograd, që të formojmë grupet e punës për të diskutuar si të tejkalojmë vështirësitë në ushqime dhe si të mbijetojmë dimrit, tha Vučić. Ai gjatë fjalimit të tij tha se janë të mirë se ardhur në këtë marrëveshje dhe përfaqësuesit e Prishtinës, Malit të Zi dhe Bosnjës. Kryeministri Edi Rama sqaroi se nuk ka asnjë dakordëzim me Vučić për konfliktin mes Kosovës dhe Serbisë, por dha mesazhin e qartë se ardhmja është më e rëndësishme se e shkuara. Besoj fort se sa më shumë afrohemi, aq më shumë mundësi ka të zgjidhen konfliktet, aq më shumë ka të bëhet paqja përfundimtare. Një temë të cilën nuk kam asnjë dakordësi me presidentin e Serbisë, por që zgjidhja është shumë e shpejtë, tha kryeministri shqiptar. Sipas tij, kjo mosdakordësi të kthehet në konflikt permanent me gjithë ato bëshllëqe që pastaj mbeten në ekonominë tonë, sigurinë tonë ose kundërta mund të ndodhë, afrohemi sa më shumë që të kuptojmë njëri tjetrin dhe në fund vetë njerëzit jenë të vetëdijshëm se e ardhmja është më e rëndësishme se e shkuara, tha Rama. Duke i referuar mungesës Kosovës në samit, kreu i qeverisë Risoli në kujtesë se SBA ka hedhur dy bomba atomike në Japoni, por sot ajo është një alatë e ngushtë me SBA, kjo për faktin se po shen nga e ardhmja. Kryeministri i Malit të Zi në samitin e Ballkanit të Hapur në Orë tha se kjo nisëm është mirë për biznesin dhe ekonominë, por për Abazovic duhet një dialog i hapur ndërmjet shteteve që të krijohet një besim ndërsjellë. Abazovic po ashtu u bëri ftesë gjashtë liderëve të Ballkanit Perëndimor që të zhvillojnë një takim në Malin e Zi, duke ftuar edhe kryeministin e Kosovës. Këtë e shikoj që të kemi një të ardhme të mirë në biznesin ekonomik, në mundësi më të mira që të kemi një bashkëpunim më të mirë. Kjo për mua është ideja e Ballkanit të Hapur. Çdo nisëm që shtyn drejt progresit do të mbështetet nga Mali i Zi. Për mua ne duhet të kemi dialog dhe kjo do na shpije në besimin e ndërsjellë dhe së bashku të ndërveprojmë me aktivitete që shtyn drejt progresit në rajon. Jeni të mirë se ardhur në Malin e Zi. Pres që të vijë kryeministri i Kosovës Ta Abazovic. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7. Zëri pozitiv i qytetit.